Mirëmbrëma, Ne po kërkonim, mirëmbrëma. ne po kërkonim ty, vetëm ty, jo Miguelin, se është i vogël për këto lloj temash. Po, Miguel, Jam largo pak. Jam Je shumë i tek- vogël. Mikel, duhet të largohesh seriozisht. Në Shqipëri, Situata serioze. në Shqipëri situata është bërë 21 e sipër, kështu që nuk lejohesh. Jemi në rregull. Një sipër. Po jo, më le të rri Migueli këtu. Unë jam të një i thara atë. Çfarë bërët mirë pa lerini këto juve, re. Kemi temë shumë serioze. U, Miguel, koza. jemi në temën Shumë shumë që- situatë serioze be unë edhe e shoh, shumë Një serioze. gjë këtu, kemi hapur me babalen Ah, nga Studio. intervistat. Studio. Tani puna është për ta Ky është pedojnë. në patronazhin tim Grizzly. Puna e, është dje, tani e kam parë. Tani këtë djalin, o vlla, ky nuk i kanë gju këngët e tuja, ne po i flisim për ty. Kë këngë do të gjoj të parën? O vlla, këngën e parë hap kët. Ti je ndryshe, jo nuk je si. Shkruaj këtë visi, ti je ndryshe. Shkruaj çik. Ç'na gjeti. Po thoshte që unë këndoj më mirë se Klevisi, ku din që nga trondi. I thash, "O shok, edhe Klevisi këndoni tash." Jo po, më rëp shtëpia, ashtu ishim të i thënë, i tha babalja. Mos e kthe nga ne se bllokohet. Të qesh. Po po çe tu në kokën. Ma ta ndesje cigare mirë se këta tash i fillon me ato të vetën. Si të të Hajde, hajde jo. Dhe mos e kam bërë bukur, o. Qa keni me këngën time që tallni me këngën time? Për zotin. Jo, më kjo është e fortë, më rëp shtëpia. Ja, ma si duket, ro? Ja, ma se sa është keq, më rëp shtëpia. Hey yo my baby, hey yo my baby. Tre lule. Mbas kësaj vjen pak këngën e Kozakut Banda Banda. Ja, por jo. Prita vëm këtë tjetrën, Sara. Nëse fjalë të ëmbla, me njëherë është dashuri. Dashuri. Pam, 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 si ishte ajo mbrapa, mbrapa. Ah, mos e mërzisni e çuna ba. Ju e dini shumë mirë situatën. Brenda zemrës më flia, inspirim të kisha unë. Ja synë bukuresia, rrugëve të Korçës do ria, derisa mbaron terapia do via, do këndoja për ty. Të njoha, më Më bëre magji. E kam jëtë këtë pjesën atë babal. Për ty Sara. Jo, po këtë, gjo, këtë këngën e atë. Po tash nuk rrisni këtë tash nuk më bukur. Me njëherë është dashuri. Ka në i tjetër ky, po. Ka me një tjetër zhgënjime. Shkruaj një zhgënjime tani që. Do presim ta marrë tash. Është edhe ai Mikeli, është shumë i frikshëm, dhe ai i vogli. Prit, si e ka ai? Po mirë ose unë tashi. Ajo ti me Mikeli pre. Ja se i vjen radha dhe aty. Kush të kam gjuhë këtu? Ende e vetmuar, për të duke menduar, cigarja e ndezur, akoma nuk e shuar, për sytë tu të bukur, çdo kam ndërruar, me trupin tim të tu, i kam vizatuar, koha kaloi, ëndra është e shuar. Çka ka i këtë? Vetëm për atë sy që unë i kam besuar, e vërteta doli, se më ke mashtruar, tani jetë e re. Ore pse Ja, i qesh? se çka kesh më rëndë. Përse i qesh o vlla? Ka tekst më të bukur jo. Kam trego ato tekstet e tua. O, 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 o. Jo, jo, bishë, se s'është çka keq o vlla. Po më aq i ka mundësit ky, mos ja shi rëpti. Shoku, duan ato këngë duan nga 1000 euro vlla. E sipër. E sipër, E di me mua kë, e di me kë. E di me kë kongë e krahasojnë këtë kongën shive. Të Po bishe, ky e ka bë pa lek më burr tallkarin dhe aq është blind fare ky. Shive, shive, shive me kë kongë e krahasojnë këtë kongën. Dëgjoj pa. Kjo është kënga më e famshme, o shoku. Ah, Edhe sikur ta dia me ner familje, sikur ta dia të çonte këtë, për zotin e madh. Sikur ta dia të çonte këtë, të shtëpisë. O shoku, më shumë, GMT, faleminderit. më shumë, më shumë, më shumë klikime ka, jo se kanë këtua, Kris di. Vere një atë time, në vere. Po, super kongë jo. Po pra, kënaqe.